Gjykata e Vlorës la në arrest me burg 23-vjeçarin që terrorizoi pushuesit në një klub natë në Dërmi. Për Emiliano Ninën u caktua masa e sigurisë arrest me burg për prishje të rendit të sigurisë publike, si dhe për mbajtje dhe përdorim të armëve pa leje. Mbrëmjen e së shtunës të kaluar 23-vjeçari qelloi 4 herë me pistolet në mes të klubit të natës. Pas një konflikti banal me disa të rinj, ai nxori pistoletën dhe qelloi në ajër, ndërsa të shtënat shkaktuan panik mes qindra pushuesve, disa prej të cilëve u dëmtuan lehtë. Ambientet e brendshme të lokalit u shkatëruan, ndërsa Eriu u kap një ditë më pas në Tiranë.